të praktikave. Me qëllim edukimin e brezave të rinj, për rëndësinë e ujit dhe mos shpërdorimin e tij, Shoqata e Ujësjellës-Kanalizimeve nënshkroi sot një marrëveshje bashkëpunimi me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit në kuadër të Ditës Botërore të Ujit. Ky bashkëpunim realizohet për të 8-in vit radhazi me nxënësit e shkollave, gjimnazeve dhe universiteteve. Synimi është edukimi dhe ndërgjegjësimi i të rinjve për të mbrojtur këtë pasurinë natyrore. Është edukim midis nxënësve, midis mësuesve, duke përcaktuar qartë programet, duke marrë nisma konkrete, duke u bërë, si thua, avokat të mbrojtjes së ujit, një nga burimet kryesore të jetës dhe një nga mekanizmat e domosdoshme të zhvillimit të saj, duke patur fatin që Shqipëria është dhe në një zonë që ka ujra të ndryshëm dhe këto sa më shumë që të rriten dhe sa më shumë që kapaciteti i tyre të mirëmbahet, aq më mirë është rentabiliteti i shoqërisë dhe standardi i saj. Sipas dekanit të Fakultetit të Inxhinierisë, Zotit Gëzim Hasko, kjo praktik do të shërbejë sidomos inxhinierëve të rinj, të cilët para përgatiten për tregun e punës. Kjo praktik profesionale verore është një ndihmës mjaft e madhe për këta student, pasi ju jep një mundësi praktike, ju jep një uri profesionale, që ndikoi patjetër edhe në atë fillimin e karrierës së tyre në drejtim të inxhinierëve të rinj ambiental ose hidroteknik, në aspektet të ndryshme të mirëmbajtjes dhe funksionimit të kompanive në drejtim të Ujësjellës-Kanalizimeve. Projekti pritet të realizohet në nivel kombëtar gjatë muajve të verës. Fillimisht nxënësit e shkollave nëntëvjeçare dhe të mesme, nëpërmjet disa manualeve, do të edukohen nga mësuesit e shkollave për përdorimin dhe rëndësinë e ujit. Ndërsa 60 student nga Fakulteti i Inxhinierisë së Ndërtimit do të kenë mundësi të vënë në praktik dijet e tyre në kompanitë e ndryshme të vendit.